13 tetor, ngriuni për vendin tuaj, sot është Columbus Day. Trump ka kthyer përsëri si ditë pushimi kombëtare. Trump sot është pritur si hero në Izrael, në Tel Aviv. Mbulimi i pengjeve në Gaza, jo shumë mbulim për pengjet në Gaza gjatë weekendit këtu në Amerikë. Televizionet e majta e urrejnë zotin Trump. Është histori e rëndësishme, padyshim, por jo aq sa media e majtë amerikane, duke filluar me kanalet radikale CNN, MSNBC, nuk dëshiron që ta tregojë. Është e qartë se bota arabe e shikon presidentin Trump si një lider, si një njeri të fortë, por më e rëndësishmja është se arabët besojnë se Trump është i mirë për biznes. Kështu që po e mbështesin kundër Hamasit dhe grupeve të tjera terroriste në lindjen e mesme. Në lindjen e mesme parat flasin gjithmonë. Qendrimi arab duhet të ndihmojë, ndërsa Trump i afrohet negociatave të tensionuara ekonomike me Kinën. Bibi Netanyahu, i akuzuar si kriminal lufte, nuk kishte se si të mos pranonte këtë deal të afruar nga Trump, sepse Izraeli duhet të pajtohet me armëpushimin, sepse Amerika mbetet aleati i tij vetëm për momentin. Një kthim i pengjeve është një fitore morale për Tel Avivin, i cili mund përgjigjet në mënyrë efektive ndaj çdo shfaqjeje terroriste në të ardhmen. Media e majtë amerikane nuk e pëlqen shumë Izraelin dhe nuk dëshiron të ketë bëj fare me ndonjë zhvillim pozitiv që mund të ndihmonte zotin Trump. Pra kjo është situata ku ndodhemi tashmë që është thuajse gjysma e tetorit. Natyrisht që Trump do ta përdor si sukses ndërkombëtar këtë paqe në Gaza. Është si një përgjigje ndaj mosmarrjes të çmimit Nobel dhe kjo në fakt nga stafi i tij që organizoi një fushat shumë të madhe duke bërë një lobbying që nuk është parë më parë. Të njëjtën gjë, këshilltarët e tij kanë sugjeruar Trump se do të merrte çmimin Nobel nëse do të arrijë marrëveshja midis Serbisë dhe Kosovës, madje ëndrat ishin se Trump, Vučić dhe Rama do ta ndanin këtë çmim Nobel. Tani për Gazën nuk mund të japë çmim Nobel Trump, liderit Hamasit dhe Netanyahut. Kjo nuk ngjet. Shtuna dhe diela ka qenë ngjeshur. Trump se zakonisht mbas mesit natës shkruan në mediat sociale Truth dhe lapsuset vazhdojnë. Ai thotë që FBI i Bidenit në 6 janar kishte futur rreth 247 agent për të organizuar atë që ndodhi në Capitol Hill. Në 6 janar, president ka qenë Trump. Drejtori i FBI ka qenë personi zgjedhur nga presidenti Trump. Por në qoftë se FBI ka pasur agent, kjo e ndërrikon situatën. Megjithatë, nuk vërtetohet dot. Në këtë paqe, në këtë tentativë për paqe në Gaza, një rol parsor luan Katari, ndaj të cilit Trump ka respekt madh. Fakti që dhëndrit i Kushner ka marrë miliarda dollar investime nga Katari tregon qartë. Katarit i interesonte paqja midis Hamasit dhe Izraelit, edhe pse Katari njihet si sponsor i madh i Hamasit. Mbas bombardimit që Netanyahu kreu në një qytet në Doha, ata donin këtë lloj paqeje. Sekretari i Pentagonit Hegseth ka bërë gaf në javës. Do të ngrihet një bazë ushtarake e Katarit në Idaho. Zëvendës presidenti J.D. Vance në emisionet e dielës në mëngjes tha që nuk do të ketë bazë. Nuk mund ngrihet një bazë ushtarake në një vend të huaj. Ajo që thot Hegseth është se pilotët e vendeve të huaja që blejnë avion amerikan vinë e trajnohen në Amerikë. Nuk janë as të parët, as të fundit. Ndaj Katarit dikur
Trump ka qenë i ashpër duke thënë se mbështesnin terrorizmin. Tashmë mendimi ka ndryshuar. Rikthimi i Kushnerit në linjën e mesme është lajm i keq për Ballkanin. Dihen investimet në Beograd dhe potencialisht në Zvërnec dhe në Sazan. Rama kujton se duke bler Kushnerin ka bler heshtin e administratës. Problemi është ky. Administrata Trump 2 kontrollohet tërësisht nga Heritage Foundation, nga të djathtët real amerikan. Kreu i buxhetit është pikërisht nga projekti 2025. Gjatë fushatës Trump i ka hedhur poshtë të gjitha pretendimet se projekti 2025 do të kontrollojë politikën e tij, por nëse e shikojmë pik për pik, po ndodh ajo që është parashikuar te projekti 2025, 980 ose 990 faqe. Nuk ka asgjë të keqe. Amerika është përballë asaj që unë ja kam thënë, jo të një revolucioni Trump, por të një kundër revolucioni, pikërisht ndaj revolucionit të majtës, wokizmit, DEI, shkatrimit vlerave të traditës, familjes dhe dobësimin e Amerikës në politikat ndërkombëtare. A do të jetë i suksesshëm zoti Trump? Nuk ka garanci, sepse amerikanët këtu e votuan për problemet e brendshme, për ekonominë. Deri tani ende nuk kanë filluar të tregojnë një shenjë që ekonomia do të prosperojë. Megjithatë, nga tarifat në buxhet shkojnë rreth 2 miliard dollar në ditë. Me sa duket importuesit amerikan e kanë mbajtur vetë këtë peshë tarifave të vendosura nga Trump dhe nuk e kanë kaluar tek ne, konsumatorët, pra të ishte se një taks, por çfarë do të ndodhë në zgjedhjet e midtermit. Në qoftë se Trump humbet Kongresin, larg qoftë dhe Senatin, presidenca e tij merr fund sepse nuk kalon dot asnjë ligj dhe Kongresi do të fillojë hetimet për impeachment, për ta shkarkuar për herë të tretë, dhe të gjithë këto figura të kabinetit të tij, të cilët po luftojnë armiqt politik të Trump, do të kalojnë në të njëjtën sit dhe në të njëjtin ndëshkim. Mbas akuzave të ngritura për ish drejtorin e FBI-t, Comey, ish prokuroren e përgjithshme të New Yorkut, Leticia James, nga burimet që kam, prokuroria në detyrë në Maryland do të kërkojë akuzë padi ndaj ambasadorit Bolton. A do të kalojë tek Juria e Madhe? Për të kaluar tek Juria e Madhe është më e lehtë sepse juria në një gjyq. Juria që të shpall fajtor ose të pafajshëm në një gjyq duhet të ketë vendim unanim. Tek Juria e Madhe duhet 50+1. Dhe në përgjithësi është më e lehtë për të marrë aprovim tek Juria e Madhe për të kaluar çështjen në gjyq. Nëse çështja për Boltonin kalon në gjyq, akuzat janë për tradhti që shkon deri në 30 vjet. Në intervistën e fundit që pata, Boltoni ma tha që nuk kanë case në e-mail, kanë gjetur në zyrën time disa dosje ku unë kam nënshkruar sekret, vetëm kaq. Por kosto e avokatëve shkon miliona dollar. A ka të drejtë zoti Trump që të hakmerret ndaj ish armiqve të tij politik? Teknikisht nuk e ndalon asgjë. Departamenti i Drejtësisë, mbas Watergate-it, ka pasur një lloj pavarësie dhe statura njerëzish me dinjitet dhe personalitet. Fakti që prokurorët profesionistë, por dhe të emëruar nga Trump, nuk pranuan që të ngrinin akt padi, akt akuzë ndaj Comey dhe James, tregon që diçka nuk shkon. Por mos harroni se çfarë bën ndaj zotit Trump. Donin ta burgosnin, 94 akuza, madje teknikisht quhet i dënuar dhe shpenzoi miliona dollar për të mbrojtur veten e tij. Në listën e armiqve potencial të zotit Trump, siç u kam theksuar, qëndron George Soros. Por ai personalisht ka udhëzuar drejtorin e FBI që të shkojë dhe pas McGonigal,
i cili ka qenë nga njerëzit që krijoi atë Russian Gate kundra zotit Trump dhe i paguar nga ata. Jo kam thënë që ka qenë 3 herë i pyetur nga prokurorët, nga numri 2 Departamenti i Drejtësisë dhe ka shumë gjasa që dosja të rihapet. Ideja që Dumani ka një dosje, unë nuk e besoj. Dosja është këtu. Duhet teknikisht Ministri i Drejtësisë i Ramës të kërkoj dosjen në gjykat ose në FBI tek organet e hetimit këtu. Nuk ndodh sepse mbrojnë Ramën dhe Dumani duket haptas që ka qenë i kapur peng nga Rama. Sepse nuk po ndodh asgjë me ta Ulan Ballën, me Ballukun, me Maznikun, të cilët janë të korruptuar në mënyrë skajore. Ajo që ndodhi me Erion Velien nuk kishte se si të mos ndodhte sepse vjedhjet janë monstruoze, faktet janë shumë të mëdha. Dhe ajo përplasje nuk mundet Veliaj, një nga figurat më mediokre të politikës shqiptare, të jetë fitues ndaj Ramës që të jemi realist, ka pozita shumë të forta brenda Shqipërisë. Sistemin e patronazhistëve e kontrollon në mënyrë të përkryer dhe vazhdon dhe provokon, ofendon një masë të madhe duke futur emrin e Enver Hoxhës tek figurat e muajit tetor. Një mik në median sociale thoshte është tjetër gjë figurë historike dhe figurë kombëtare. Stereo shkruan dhe që Enver Hoxha është figurë historike, por nuk është figurë kombëtare, si Skënderbeu, Ismail Qemali. Figurë historike dhe është dhe Hitleri. Nuk guxon kush në Bundestag ta nderojë dhe ta përmend. I tillë është edhe diktatori komunist shqiptar. Është pjesë e historisë, natyrisht, se ka mbi 45 vjet që ka sunduar në thundër të hekurt. Por është një rezolut e Strasburgut, Parlamentit Evropian, ku krimet e komunizmit janë se krimet e nazizmit. Pra, vlerësimi ndaj figurave të diktaturës duhet jenë të njëjta. Nostalgjia ekziston. Partia që është në pushtet është partia e Hoxhës. Rama është vazhdues i tij. Por ata e duan, marrin votat prej tij, por kjo nuk do të thotë që të nderojnë një figurë që një pjesë e madhe e shqiptarëve jo e urren, por ka vuajtur shumë prej tij. Janë me mira, me qindra mira vjet burgosje, internime. Ndaj figurave të tilla duhet sillemi si me figura e nazizmit. Është rezolut e Strasburgut që Rama duhet ta respektojë sepse po synon të propagandoj përmes Ursulës se Shqipëria po bën përparimet të jashtëzakonshme për të hyrë në BE. Zonjës ose zonjushës do t'i thoja që gabon. Si mund të quhesh përparime kur themeli, zgjedhjet janë të vjedhura? Si mundet kur dikush rrit 12 vjet në pushtet dhe ka bllokuar sistemin zgjedhor, kur është i ndërthurur me krimin, me kartelet e drogës, dhe në shtetasit e tu Ursula e vuajnë shumë, sepse ajo drogë, ai kanal që vjen nga Ekuadori, shkon tek fëmijët e Bashkimit Evropian. Nuk ka përparim, siç thua ti zonjë ose zonjush, sepse mbi 1 milion shqiptar kanë hikur. Kanë braktisur vendin e tyre. Mund të ndërtohen kulla pa fund të xhamta, por qyteti qendra Tirana nuk ka 24 orë ujë. Dhe pralla se do të na pranonin BE, vështirë ta pranoj, sepse dihet islamofobia pa sens ndaj nesh, shembulli është Turqia, dhe është një organizëm, BE-ja, siç do thoshte Urban, një tjetër autokrat, është një anije që po mbytet. Askush nuk e di të ardhmën e saj. Minimumi i qeverisë vazhduese të Partisë Punës është respektimi i standardeve të një vendi antar të NATO-s. Absolutisht jo. Opozita e ka të vështirë, por dhe të lehtë të shfrytëzojë platformën e djathtë
që vjen nga administrata Trump. Mos prisni që shpëtimi të vi nga këtu. Por natyrisht, në qoftë se opozita do të ngrihet, mbështetje do të ketë. Dhe janë ngritur kudo, jo kam thënë. Janë ngritur në Holland, janë ngritur në Gjermani, janë ngritur në Francë. E pacësh ndodhte në Gjeorgji. Shpirti i revoltës duhet më i lartë shpirtin e shpresës. Ndryshe, një autokrat si Rama do të qëndrojë më lart, më gjatë se Erdogan dhe Orban, dhe idet e rreme se me vot mund të largoni nuk shkon. Sepse dihet përmes krimit, përmes figurave kriminale, ai e kontrollon sistemin zgjeror. Por çfarë sjell minuti, nuk sjell sahati. Sundimi i tij autokrat, gjysmë diktatorial, është më i brisht se sa ai kërkon të tregojë të kundërtën. Lufta klanore, dosjet e mëdha, dhe ato 2 dosjet që i rimpeng këtu me Ganegël dhe foto Obamës, e kanë konsumuar ai shumë sa çdo gjë duket në fytyrën e tij. Ka kohë që nuk buzëqesh. Ju falenderoj. Kudo në Shqipëri.